Shikoj sa ABC News ju përshëndes të gjithëve. Jemi në Shqipëri, sot un jam Fabiola Hoxha, sigurisht do ndalemi më një herë tek zhvillime i samitit që po mbahet sot në Tiranë, në kryeqytetin shqiptar, samiti i Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian sa i përket planit të rritjes ekonomike për 6 vendet e rajonit. Samitin po e ndjek kolegja e Sion Akonomi, do të kemi një tjetër raportim të saj për të kuptuar edhe një herë tjetër se çfarë është diskutuar deri në këtë moment. Sion. Të përshëndes së pari e Sion, edhe njëherë tjetër ndalemi pak tek mesazhet kryesore që janë përcjell gjatë këtij samiti dhe sigurisht më pas edhe për të parë se çfarë përfiton konkretisht Shqipëria. Nga qasë në qasë, ne presim të nënshkruar një marrëveshje mes ministres sonë të arsimit, të vetëm Anasuliu dhe rektores të Kolegjit Evropian Federica Mogherini, që është pjesë është produkt e këtij takimi sot në Tiranë, ndërsa në këtë sallë rreth orës 12:30 do të ketë një konferencë përmbyllëse të zotit Rama, kryeministri i Shqipërisë dhe komisionerit për zgjerim Oliver Varheli. Megjithë këtë, të dy zyrtarët kanë dhënë një mesazh që ju e përmendët edhe në mesin e sesionit. Në fillim të sesionit kryeministri Rama ka folë në përgjithësi si një apel ndaj homologëve të në rajon që të tejkalojnë dallimet dhe të bashkëpunojnë si mënyra e vetme për të vazhduar përpara për të integruar në Bashkimin Evropian. Sipas kryeministrit Rama, nëse vazhdojnë konfliktet shumë palçë dhe nëse nuk punohet për marrëveshjet ndërshtetërore, nuk do të jemi asnjëherë gati, o do të jemi shumë vonë për tregun e Bashkimit Evropian dhe për anëtarësimin në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, komisioneri për ndërkohë do të nënvizojë një element tjetër të kryeministrit Rama në fjalën e vet. Ai foli për gatishmërinë e Shqipërisë për të kaluar shumë shpejt brenda muajit qershor në tregun e përbashkët të pagesave euro. Do të ndalem pak ta shpjegoj këtë se ndoshta mund të jetë keq kuptuar sikur kryeministri Rama ka dashur të thotë që do të kalojmë përdorimin e monedës euro si monedë zyrtare në Shqipëri, në fakt nuk është kështu. Tregu i përbashkët i pagesave euro ka të bëjë me disa tarifa që përdoren për transferimin e parave apo pagesat doganore. Fjala vjen kur me agjensitë e transferimit parave dërgohen para nga Europa në Shqipëri ose në Cilltas, paguajnë disa komisione që janë të shtrenjta. Ose kur paguajnë në dogan kompanitë tregtare, aplikohen disa tarifa që u jepen vetë atyre vendeve që nuk janë në tregun e përbashkët të pagesave euro. Sipas parashikimit të qeverisë shqiptare, nëse Shqipëria do të pranohet në të sistem të ri të pagesave euro në muajin qershor, do të ulen me 6 herë, pra do të paksohen me 6 herë këto tarifa të transferave të parave apo pagesave doganore që bëjnë kompanit tregtare. Kalojmë te komisioneri Varheli, i cili ka përsëritur edhe një herë mesazhin apo vendosmërinë e Bashkimit Evropian që përmes paketës së rritjes prej 6 miliard eurosh të mund të dyfishojnë ekonominë e rajonit. Nuk mungoi në fjalën e tij dhe një vlerësim i radhës për Shqipërinë që sërish t'ia del të jetë mikpritëse për takimet e rëndësishme të këtij niveli evropian apo më gjerë. Ndërkohë që një dhënë më konkrete u dha nga përfaqësuesi i zyrës së von der Leyen. Ata thanë se zoti Kopman, që përfaqësuesi i kësaj zyre, foli për një po themi një ambicie, një deadline, një afat që brenda muajit mars të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor të bëjnë një kornizë ligjore e cila do të jetë e gatshme që të bëjë të mundur ose është kusht që në muajin prill apo në maj maksimumi Bashkimi Evropian të jap paratë e para për rajonet. Por përfaqësuesi i zyrës së von der Leyen shtoi faktin se nuk mjafton qeveritë tona, jo vetëm Shqipërisë, por gjithë rajonit të bëjë një punë të mirë legjislative. Duhet që institucionet tona të pavarura të punojnë mirë. Institucionet të pavarura ka parasysh sistemin e drejtësisë dhe auditin financiar në mënyrë që të kontrollohen që këto para që Bashkimi Evropian i indukton ekonomitë tona të mos abuzohen. Pasi nëse ka abuzime fonde, do të jetë përgjegjësi e SPAK-u, nëse do të ketë abuzime me fonde, do të jetë përgjegjësi e kontrollit lartë shtetit apo e kontrollit parlamentar për këtë çështje. Kështu që ata kërkuan që njëkohësisht edhe kontrolli i institucioneve të pavarura në vendase të fuqizohet në mënyrë që të ketë garanci ku dërgohen paratë. E kuptoj. Ndërkohë, një tjetër detaj që sigurisht ka vlerë për Shqipërinë, ka vlerë për Ballkanin, po pse edhe për vetë ecurinë e raporteve dhe marrëdhënieve që Kosova ka me Perëndimin, tashmë që dihet që është në pikën e saj më delikate ndoshta të raporteve që Kosova ka me Perëndimin, mungesa e përfaqësuesve të saj, pra mungesa e kurtit ditën e sotme. Sa e dëmton Kosovën?
kjo ngel në çmim apo në vlerësim të pasojave që mund të vinë pas kësaj, por Kosova ka patur ose ka mbi supe mjaft pasoja nga lëvizjet politike që ka bërë vitet e fundit dhe kohët e fundit duke thënë duke treguar edhe kryeneçë ndaj Amerikës si partneri më i madh strategjik jo vetëm i Kosovës, por i gjithë rajonit. Ndërkohë që është e vërtetë që qeveria shqiptare ka kërkuar në nivel sot vetëm në nivel kryeministri ose presidenti nuk ka kërkuar nivel më të ulët, nuk ka pranuar nivel më të ulët për fajësimin. Presidentët e rëndje sot më së shumti përveç Serbisë, të tjerët janë përfaqësuar me kryeministra. Mosardi Albin Kurtit nuk shoqërohet me ndonjë agent të dukshme që mund të justifikoj që të ketë pasur në një arsye më madhore për të mos qënë sot në Shqipëri. Pra nuk në ashtonjë do tjetë një vënd tjetër ku ka më shumë vlerë se sa kaqë, ku nuk është tjeshtë ardhja në Shqipëri, por është ardhja saj në një tryez ku Serbia është, ardhja saj në një tryez ku ndarja parave diskutohet, dhe ardhja saj në një tryez ku vlerësohet shumë çdo detaj për kushtimi, sepse ata që japin parat, Brukseli foli për një përkushtim me ritëm të shpejt. Dhe nuk di se sa ritëm të shpejt mund të presin në Bruksel nga Kosova, kur e pan të mungonte sot në këtë tryezë. Edhe pse Albin Kurti ka qenë i pranishëm përmes një video mesazhi që është regjistruar dhe është dërguar mbrëmë tek qeveria shqiptare për ta transmetuar ditën e sotme. Pa dyshim që zorse mund të mendojmë të mira nga kjo mungesë, mund të pra mendojmë shumë pasoja, por le të lëmë kohën flasë për qeverinë Albin Kurtit dhe në fund fare çdo e mirë dhe çdo e keqe qeverisë që shkon për popullin e Kosovës dhe jo për politikanët. Po, patjetër, kjo është shumë e vërtetë, Jona, sepse në fakt, dhe ndërsa kemi ndjekur edhe fjalimet që janë mbajtur sot, fokusi nuk ka qenë vetëm për Qendrën Bashkuar për të përfituar fonde si një element mjaft i mirë për zhvillimin ekonomik më pas integrimit drejt Bashkimit Evropian, por fokusi në fjalët e sotme ka qenë edhe tek dialogu, pra e kanë mëshuar fort edhe bashkëpunimit të vendeve të rajonit dhe dialogu të mirë. Dhe ne dim tashmë që në proces dialogu është Kosova me Serbinë. A do të ishte kjo sot më ndoshta edhe një mundësi shumë e mirë për Kosovën, jo vetëm për të fituar atë buxhet të përcaktuar për zhvillimin ekonomik, por edhe takimin me le të themi kundërshtarin e tij që kanë në politikë midis dy vendeve, siç është Aleksandar Vučić. Komisioneri i Bashkimit Evropian që ka ardhur sot është komisioner për zgjerimin dhe fitoresinë e mirë. Jo më kot të dyja janë bashkë në një zyrtar, sepse nuk mund të ketë zgjerim Bashkimi Evropian nëse ka fqin që për arsye historike apo rastësore momentale kanë probleme. Dhe problemet nuk zgjidhen ose nuk pritet të zgjidhen më përmes gjuhës militare, por pritet të zgjidhen përmes dialogut. E kam zor të do duhet ta paraqyqoj Albin Kurti nëse sot nuk ka ardhur për të shmangur një tryez me zotin Vučić, po dhe ishte Vjesa Usmane në një tryez në gjashëm me të hëngër, morën pjesë edhe në të gjitha këto ceremoninë që u zhvilluan. Nuk besoj që Vjesa Usmane ulet, Albin Kurti nuk ulet, ose nuk pranon të shtrëngoj duart, apo të ketë një fotografi familjare bashkë me të. Të mos ketë ardhur se me kryeministrin Rama nuk i kam punët mirë, asta nuk mund ta them se ka shkuar apo ka ardhur në kohët e fundit në disa vende ku Rama ka qenë organizator apo pjesëmarrës. Kështu që përsa i takon pyetjes tuaja, mund të kishte sot vend për dialog, nuk besoj që do të kishte hapësirë që të koordinohej një takim dy palësh i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Megjithëse do të isha një hapësirë që Kosova të jepte zërin e vet. Që Kosova të mund të jepte argumentet e veta, projektet e veta, po donte edhe për dinarin që është tashmë kryet çështja që ka sjellë sërish në vëmendje diferencat mes dy shteteve, po edhe mes Kosovës dhe aleatet e saj, do të ishte vendi që të thueshin në tryez argumentet, ndasit, të përballoheshin edhe ato ironi diplomatike apo sfide diplomatike që Vučić nuk i mungojnë, se që nuk i ka munguar asnjëherë diplomacisë serbe, e cila pavarësisht ka qenë agresore në mënyrë të vazhdueshme, është përpjekur ta trajtojë veten si një viktimë. Dhe çështja e dinarit e ka trajtuar si një çështje që dëmton minoritetin e saj aty duke u viktimizuar sërish, pavarësisht se euro është mendja zyrtare prej vitesh në Kosovë. Në tërsi, mungesa sjell më shumë shanse të humbura se sa ndonjë fitore të paramenduara po të fshehu. E kuptoj. Mirë, Esiona Ekonomi, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë. Faleminderit.
Mirë, do ndalemi në vijim tek ngjarja e rëndë që ka ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Korçës, ku dy persona në fakt kanë humbur jetën, bëhet fjalë për një vrasje dhe një vetvrasje. Megjithatë, kolegu Roland Beqira do të na sqarojë më tepër dinamikën se si ka ndodhur ngjarja mbrëmje, por edhe kush ka qenë shkaku. Është mësuar deri në këto momente që ka qenë trashëgimia e një apartamenti, për çfarë konflikti ka patur mes palëve. Kolegu do të na sqarojë një raportim të drejtë për drejtë nga Korça. Landi. Përshëndetje. Atëre, sigurisht që hetimet kanë vijuar nga mbrëmë sot katëri, asaj përket ngjarjes që ka ndodhur. Çfarë thon familjarët, kush ka qenë shkaku kryesor? Çfarë do të thotë pronësia e një apartamenti u bë shkak për të sjellë dy viktima? Për policinë dhe për prokurorinë, natyrisht është zbardhur gjithë dinamika e ngjarjes, po kështu edhe motivi. Nëse motivi ka të bëjë me një apartament banimi që ndodhet këtu pas shtëpisë time. Në pronësi të babait të autorit, i cili ja kishte lënë kujdestares me cilën jetonte në një shtëpi dhe djalit të saj dhe jo djalit të vet. Kjo është bërë dhe shkak për disa konflikte të vazhdueshme, por me që autori jetonte herë në Korçë dhe herë në Selanik, ku ishte emigrant prej shumë e shumë vitesh, ishte bërë dhe një burim grindje midis babait edhe djalit. Por kjo ka sjellë pasoja edhe të mëtejshme pasi futet në këtë debat, në këto konflikte bëhet pjesë edhe pala tjetër, pra që jetonte në shtëpinë e babait të autorit, që ishte nëna e viktimës dhe njëkohësisht djali i saj. Pasi sipas deklarimeve që kanë dhënë familjarët në polici dhe në prokurori, mësohet se banesën, apartament, babai autorit ja kishte lënë në trashëgimi, pas vdekjes së tij ta mbante djali i kujdestares që jetonte në të njëjtën shtëpi me atë. Kjo ka mjaftuar për të ndërmarrë aktin fatal që ndërmori mbrëmë autorit 62 vjeçar Ilo Luka, i cili bëhet fjalë për një krim me paramendim, ai sipas deklarimeve që kanë marrë dhe nga dëshmitarët okular, policia dhe prokuroria, gjithë ditën e paraditën e djeshme, ai kanë ndjekur të gjitha lëvizjet ku pinte kafen, ku qëndronte, nga cila rrugë lëviste djali i kujdestares babait të tij, dhe kështu në mbrëmjen e djeshme në Ersir, në këtë rrugë ku u ndodhem në këtë moment, ai ka zënë prit dhe ka qelluar 4 herë me pistolet të duke i thënë edhe fjalën që ti nuk mund të trashëgosh shtëpinë e familjarëve të mi, dhe më pas duke kujtuar se ai e ka vrarë që në vendin e ngjarjes, ndërkohë që viktima ndroi jetë 20. Po nga ana tjetër, Landi, përse babaja ka dhënë, ja ka lënë pronën viktimës, le të themi, dhe jo djalit të tij, cila ka qenë arsyeja sipas familjarëve? Tani, si pas familjarëve, arsyeja është sepse djali i kësaj familje, pra autori, a i nuk jeton të me babajnë e vetë, a i prej shumë vite shri jeton të me diskorqës edhe Selaniku, dhe kështu që a i vendosi që cialin të kundestares ti, e cila për hirtë së vërtetës ajo jeton të dhe në shtëpinë e babajt dhe autorit, dhe djalit të saj, dhe jo djalit të ti. Mirë po, autori, falë një se fyrë shumë e, autori pretendon se babai nuk ka qenë në regullë mëndërisht dhe për të kryer këto veprime ligjore trashëgimie. Pra, duke menduar, duke i kërkuar me ngul që të mos e pranë kujdestarja dhe bashkëtusja e babait të tij dhe djali i saj, të mos e pranonin këtë trashëgimi që do jepë pasi, si pas ti, nuk ju takonte dhe trashëgimtari vetëm ishte ai. Kjo pra ka qenë në gjithë dinamika dhe edhe motivi i kësaj ngjarje. Ndërkohë ti ke marrë intervistë dhe fqinjët aty që sigurisht janë në dinamikë të kësaj ngjarje. Po, janë dëshmitar për ngjarjen. Po. E ndjekim, Landi. E ai pasha ti do futa brenda se çfarë do bëjë unë. Që të dy një. A ju djali ishte i përsosur. Emiliana, ja. Edhe nena nuk bashkë jeton të mate, për i bënd të uzmet atje. Dhe këto janë egoizma të njerëzve. E a ju djali që e vravi atë, që e vravi djali këna,
e kishte ndjerë në rrugë dhe vetëm për pronë. Me gjithë atë, unë nuk di që fare në këto detajat e tjera. Vetëm të gjohë e kështë krisma dhe isem zonjës. I thashë më të gjohë e sajo pëshek zjarësa dhe su e interesova këtë dilja. Rëtë cilës orë? Nga ora 10, mbylla derën, thashë në qikoj njërë, ku qikoj në polici. Edhe su e interesova këtë aprojshë, a jura brendore. Rolando, të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Korça. Po, faleminderit. Okay, mendova se kishte diçka për të shtuar. Faleminderit, Landi. Mirë, ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër dhe kemi pas në studio me të tjera zhvillime. Mirë, jemi rikthyer në studio. Në këtë moment ne do ndalim tek një problem në fakt që vet banorët apo më sakt fermierët në Vlorë ngrensin shqetësim sa i përket mungesës së ujit për vaditjes, thonë që nuk kanë ujë për të vaditur produktet e tyre edhe pse ka investime nëpër kanale. Por çfarë ka ndodhur konkretisht, pse mungon uji, edhe pse investimet janë bërë? Kolegu Elton Nika do të na sqarojë në një raportim të drejtë për drejtë nga Vlorë. Elton. Të përshëndes, fermierët vetë thonë që është investuar, por uji mungon. Çfarë do të thotë kjo? Në fakt është një problematik të cilën e ngren në fermierët të disa fshatrave në Vlorë, janë fshatrat e zonës së Llakatundit, Trisilis apo Çepratit, referuar kjo edhe me problemet që kanë me kanalet vaditëse. Edhe pse ata pranojnë që investime janë bërë gjatë viteve të fundit, problematika lëshon ose më saktë problematika mbetet tek kanalet vaditëse që nuk furnizon me ujë tokat ata të cilat këta të fundit i mbjellin me produkte të ndryshme. Në fakt është periudha më mirë si edhe deklarojnë fermerët për të mbjell produkte cilat të thonë pas shpesojnë apo i qojnë në dyqan të shumicës apo në tregjet e shumicës, ndërkohë që uji sipas tyre në kanalet vaditës lëshohet në një periudhë disi më të vonë duke penguar pikërisht edhe punën e këtyre të fundit. Pra, ajo që ata kërkojnë është që kanalet vaditëse të jenë në funksion edhe gjatë kësaj periudhe ku një pjesë e mirë e tyre punojnë tokën apo mbjellin produkte të ndryshme. Në fakt, nga ajo çfarë deklarojnë vetë fermerët, shqetësimi mbetet që kanalet vaditëse apo uji në kanalet vaditëse lëshohet në periudhat e tjera të më vonshme, në një periudhë që vetë këta të fundit i shkakton probleme pasi në këtë mënyrë gjatë periudhës në cilën ne ndodhemi dhe ata janë duke punuar tokën apo duke mbjell produktet e tyre, janë detyruar që ujin të shkojnë ta marrin diku tjetër dhe më pas ta përdorin për tokat në cilat mbjellin. Nësa kanalet vaditëse sipas tyre do të ishin në funksion edhe gjatë kësaj periudhe, pra jo në periudhën të mvonshme, nëse referohemi në muajin veprill apo maj, siç deklarojnë vetë fermerët, atëre do të bënte që edhe produktet e tyre të ishin edhe më të shumta apo vetë ka të fundit të mos mundoheshin që në këtë periudhë aktuale të detyroheshin të sigurojnë ujin me mjetet e tjera. E kuptoj, do të ke pyetur edhe vetë fermerët, Eltonin, ndjekim këto moment. Patjetër. Në këtë periudhë tash po përgatitet për jonxhin që po mbyllet aktualisht edhe përgatitja për misrin. Janë pluguar tokat gjitha, janë bëhen gati për misrin. Është neve këtu problem kemi kanalin e madh, Unjëshi i themi neve. Unjëshi është, nuk është në gjendje të mirë, është në gjendje të mjerushme. Kemi bërë kërkesa disa herë, në ashtë dhënë lafi. Në ashtë dhënë lafi dhe shpresojmë të ashtë, kemi shpresa shumë të mira që të bëhet kanali. Ky është kanal vaditës? Ky është kanali i madh. Quhet kanali i madh që është lart. Ai bie ujë të gjithë që vaditet fusha. Kemi vujtur me mjet rrethanore. Mush thas hiq thas se bëj zimë shtigjet, se ujët na ikën dëm shumë fare. Megjithatë deri sot kemi pasur ujë, se kemi ndonjë nuk kohë kemi bër punë të mirë me ndihmën e fshatarëve, ndihmën e pushtetit vendor njërë që rri mrapa këtë sezon e vaditjes. Shiko, çmimet nuk janë dhe shumë të larta sepse shteti na dha naftën. Na ka subvencionuar në këtë radhë, na ka subvencionuar vetëm ka gjithë që po marrim naftë. Edhe është një lehtësi e madhe për neve se nuk e ndiejmë, aq sa marrim sa kemi, po që na ndihmon shumë fare. Ne tani do mbjellim kungull, piperka, parxhane, barbunja, po kemi hallin më të madh që s'kemi ujë. Cili është problemi? Kanali i vaditjes çfarë? Kanali i vaditjes është jashtë loje. Ka dalë që vjetë jashtë lojët dhe e si vjetë, nuk kemi më asë një gjë, asë një shpresë. Nga që që para, gjyërisht,
Rysili, që prat, Bunavi, Grabian, Lakatun. Ka i mullon kjo kanal. Dhe tani që të shpëstri tani nuk e furnizon zonë? Nuk ka shanse. Ska uj. Ja, meremi, qa, meremi. Me, vadisi me kanalin e me projnë e fshatit. To që vinë ujrat e fshatit një të banjave dhe. Qa dhe vi? Edhepse në vështirësive të fermerët, toni si kundere të gjuem, djenë gjithdo mënyrë të mundshme në që të prodhojnë, pa që të sigurojnë prodhimet e tyre. Dhe pas kësaj faze, ata ka një tjetër shqecim apo jo? Se ku do t'i shesin prodhimet që sigurojnë? Kjo është një tjetër problematikë në cilën e ngren të vetë fermerët. Një pjesë e tyre, të paktën edhe nga jo, çfarë ne kemi marrë intervista, kontaktit që kemi patur me këta të fundit, i çojnë në tregjet e shumicës. Por ka edhe të tjerë të cilët e lidhin këtë shqetësim edhe me koston, në cilën duhet të përballojnë, por edhe me çmimet të cilat duhet i shesin, pasi nuk arin do të përbalojnë do të kostot e punimit togës a prodhimit të produkteve të tjera. Normalisht, ajo që farë kërkohet nga fermerët është që tregjet e shumicës të jenë apo të hedhin sytë, nëse mund të themi, nga produktet vendas, nga prodhimi i vetë fermerëve, me qëllim për të marrë edhe ndoshta një produkt i cili padyshim që do të jetë bio dhe shumë herë më i mirë të paktën sipas fermerëve nga produktet e cilat ndoshta vijnë edhe nga jashtë vendit në një farë mënyre mbushin apo janë pjese e tregjeve të shumicës duke plotësuar nevojat e këtyre të fundit. Gjithsesi, ky vijon të mbetet një shqetësim i fermerëve, pasi ata pas problematikës ujit, shpresojnë që me njerë, më pas kur të njësë vjele e produkteve, të gjenë edhe tregjet e shumicës gati për të shqitur produkte të tyre. E, kuptaj. Eltoni, ka të falenderoj për këtë raportim. Falenderit juve. Në kohë flasim për një tjetër temë, në Gjirokastër është një tjetër problem, ati e si kundër është ajo e mungesës e njerëzve të kualifikuar, flasim për punonjës të kualifikuar më së shumë të për sektorin e turizmit dhe janë vetë si përmarësit që janë të angazhuar në fushën e turizmit që e ngrenë si shqetësim. Një ndër vështirësit është gjetja e punonjësve për të menaxhuar të gjithë fluksin e turistëve që kryesisht është në sezonin pranverë-verë edhe vjeshtë, por edhe për gjatë dimrit në Gjirokastër nuk ka munguar interesimin të huajve për ta parë dhe vizituar. Megjithatë, me rritjen e promovimit të Shqipërisë, me rritjen e numrit të turistëve, të gjithë operatorët turistik, të gjithë supermarketet janë të interesuar të rrisin edhe standardin e shërbimeve që ofrojnë për turistët vendas dhe të huaj. Dhe një ndër pikat është edhe gjetja e punonjësve, veç ofrimit të akomodimit në kushte të pëlqyeshme dhe të pranueshme nga turistët, por kërkojnë edhe punonjës që të shërbejnë në nivelin e duhur për të arritur edhe standardet perëndimore, standardet europiane. Por çfarë po ndodh, edhe pse jemi në dimër, në fund të shkurt të fillimit marsi, si kundër jemi sot, vetë operatorët turistik janë të angazhuar për të gjetur punonjës dhe për të bërë gjithçka gati në mënyrë të tillë që kur të jetë fluksi të ketë mundësi menaxhimi. Elidon Berberi, kolegu im në Gjirokastër, i cili ka folur edhe me sipërmarrës atje dhe di shumë mirë se çfarë ndodh me turistët, do të na raportoj në këto momente për të ndalur pikërisht te kjo vështirësi. Elidon. Elidon, të përshëndes, jemi të raportim të drejtë për drejtë. Përse është kaq e vështirë të gjenden punonjës të kualifikuar? Ndërkohë që së fundi në Shqipëri është promovuar shumë edhe shkollat profesionale dhe më konkretisht ata të sektorit të menaxhimit turizmit. Është në fakt diçka vërtet për të habitur, edhe në qoftë se do t'i referohemi pikërisht edhe Gjirokastrës, e cila nga viti në vit ka shënuar një rritje të numrit të turistëve. Ajo që është aktualisht një fakt negativ, do thoja, është pikërisht përballja që kanë bizneset në Gjirokastër, duke filluar që nga ato të akomodimit, restorantet, baret, edhe kështu me radhë, me mungesën e stafit të kualifikuar. Kur e kemi fjallën për staf të kualifikuar, detyrimisht flasim për atë kategoritë të cilët mund të kenë e përvoja punën, duke filluar që nga gruzhinjerët, kamarierët, edhe kështu me radhë, pse jo deri tek recepcioni që ofrohet në çdo lloj hoteli, ku sigurisht një kriter bazë është detyrimisht apo duhet
komunikimi edhe në gjuhë të huaj. E pasi flasim për turista që vinë nga të gjitha vendet e botës, faktë si që ka ndodhur në Gjirokastër gjatë sezonave të fundit, ku në qofë që do t'i referohemi vitit që sa po lam pas, ishte edhe viti më i mbarë, ose si që kategorizua dhe nga statistikat për Gjirokastër. Me gjitha të, ajo që vërejt në më tepër në zonën muzeale, cila edhe pret me mira turistë, është pikërisht mungesa e stafit të kualifikuar sa i takon në shërbimi që duhet të afrojnë këto biznese. Dhe si pritet të zgjidhet kjo, Elidon? Në qoftë se do të i referohemi atyre që unë kam parë vetë me sytë të lirë gjatë sezonit, apo atë që kam komunikuar me administratorët, apo me pronarët e dhjetra edhe qindra bujtinave, se nuk plasim vetëm për hotelet të kategorisë së para apo të dytë, po në Gjirokastër janë hapur me qindra bujtina. Detyrimisht që kjo e fundit, kjo kategori e fundit është edhe ndoshta pak më përgjese se kemi të bëjmë atë biznesin familjar, ku janë pikërisht bashkëshortë apo fëmijët që të cilët kujdesen për vizitorët apo turistët që akomodohen pranë këtyre të fundit. Po në qoftë se do marrim edhe një statistikë nga ajo që un kam vërejtur edhe kë zyra e punësimit në Gjirokastër, kërkesat ka, po janë po thuaj se sezonale, ndërsa pjesa dërmuese e ambienteve apo bizneseve të plota në Gjirokastër janë shprehur që po mbajnë punojësit edhe gjatë sezonit që nuk ka turizm në Gjirokastër, pasi është e vetme mënyrë për të mbajtur këta punojës në punë që ka të të shërbej gjatë hapjes e sezonit turistike dhe gjatë verës që të jenë të kompletuar nga ana e stafit. Ndërko, Elidon, ti ke pyetur dhe ka marrë intervistet e si për marës, të cilët e shpjegojnë akohë më mirë këtë shqetësim që ata kanë për turizmin e ndjekim. Para 10-12 vjetësh që kemë filluar këtë punë, diskutoj për njës profesionistë të fushës. Edhe në vitet të tëra në vazhdim, kemi bërë përpjeket të vazhdushme për t'i trajnuar këta njërës. Dhe tani është e vështirë, tani nuk flasim për njërës profesionistë, tani flasim për duar pune. Sepse turizmi do njërës, do duar për të shërbyer, se nuk e di, në fabrikë mund të punoj dhe roboti, në uzinë mund të një pjesë të punës të abit dhe roboti, por në turizm, e së të mos në këtë turizmin ton të tanishëm, duhem pa tjetër njërës dhe njërës të mirë, trajnuar, njërës profesionist edhe të busqeshur. Me i tha të, problematika është, ne po imbajmë njërzit në punë ata që kemi, stafet tona, edhe në këto ditë që nuk janë pak, po janë rreth 5 muaj, që nuk ka asë njeri. Si që zo vit, ne këtë fluks gjithmonë e ndjejmë në momenti që afronë në sezoni turistik. Nuk mund të themi me shifra që reflektojt nga numri këtyre subjekteve të regjistruara apo jo, por kemi një fluks në shtim me afrimin e sezoni turistik, që kemi rritje të kërkesave të subjekteve për staf të ri, për staf të kualifikuar. Kemi një tendencë pak në rritje për shtim të fuqisë punëtore me shtetas të huaj, por kryesisht janë në fushën e industrisë përpunuese, ushqimore kryesisht, në të atët të ndërtimit dhe në përgurore, që kërkoj një staf jo shumë të kualifikuar dhe kam pak më të lehtë që të sjellin individ nga jashtë. Ne përpiqemi që këto kontrata të jenë afatgjata, por ka edhe sezonale, sepse janë dhe të rinjtë ata që ndërhyjnë në këtë treg të punës dhe kërkojnë edhe punë sezonale, dhe është një marrëdhënie që zhvillohet vetë nga subjektet edhe nga të interesuarit për këto vende pune. Elidon, të falenderoj për raportimin nga Gjirokastër. Faleminderit. Faleminderit. Një shkëputje e shkurtër, rikthehemi pas në studio me tjera zhvillime.
Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë. Do të lidhemi me kolegun Simon Shkreli për të folur më fakt për panajirin e punës që është mbajtur për 3 ditë në qytetin e Shkodrës dhe ajo që është vënë re se ka patur një interesim të lartë për Akademinë e Forcave të Armatosura, jo vetëm nga djemt, por edhe nga vajzat. Të flasim për këtë me kolegun Simon Shkreli në Shkodër. Simon. Çfarë shtyn vajzat të jenë pjesë e Forcave të Armatosura? Si që duket, ishtin që të mësojnë të marrin qaj me mirë, të kenë aftësi luftarake më të mira, të din të realizojnë taktikat e tyre të mbrojtjes dhe të sigurisë. Dhe... Ndaj kujt? Pse jo të... Po, ndaj shto kuj, ndaj armikut, e para, se kush mund tjetë armiku, pas taj do zbulojnë. Por ajo që është lajmi mirë, sepse nga një profesion të emishto të futësh ushtarak, që është konsideruar si një profesion vetëm për njështë tashmë, kemi të bëjmë edhe me pjesëmarrëset të cilat kanë dëshirë që të regjistrohen në Akademinë Ushtarake për të bërë pjesë e forcave të armatosura të Shqipërisë, duke qenë se siç duket kanë ndikuar edhe siguria që japin forcat e armatosura sa i përket punësimit që është çështja kryesore, por edhe rritjes... Në fakt, ka disa kohë në fakt, Simon, që të rinjë të dëshirojnë të jenë pjesë e forcave të armatosura, edhe më herë në fakt e kemi transmituar, në Mosgaboj ka që një panajir edhe në Lezhë, që po ashtu është vënë re, që shumë të rinjë kam patur interes të jenë pjesë e forcave të armatosura, me sa duket edhe kushtet apo dhe mundësia që ofrohet, është vërtet le themi joshëse për këta të rinjë, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Ka mundësi, vetë Shqipëria duke qenë se është pjesë e NATO-s tashmë, forcat armatosura tona janë pjesë e misioneve të ndryshme, paqëruese në vende të ndryshme të botës, ka bërë që të merren më me seriozitet dhe të konsiderohet si një punë e cila ja vlen që të angazhohen edhe vajzat, duke qenë se gjithkund në botë ushtarakët femra janë një pjesë e konsiderueshme e forcave ndryshme të armatosur, ku pjesë e stafeve të ndryshme, qoftë të punës në administratat ushtarake, qoftë të punës së tyre në terrenet ndryshme, janë të domosdoshme. Dhe duket se kanë ndikuar pozitivisht që vajzat, femrat të angazhohen dhe të marrin këtë lloj angazhimi, duke parë se mundësit janë, kushtet janë krijuar, dhe pse jo, mos bëhen pjesë e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Duke qenë se kemi mjaft femra të angazhuar në forcat e rendit, në polici, që është një punë, themi kështu, më e vështirë, për arsye se kanë bënë punë çdo ditë në terren, kanë të bënë punë më të rënda, ndërkohë që në ushtri duket se është një çik më lehtë për shkak edhe të mundësisë, sepse nuk kemi ngjenie lufte, por aftësitë e tyre, mundësitë për të bërë pjesë të forcave të armatosura janë rritur dhe kërkesa domosdoshme. Ndërkohë, Simon, ke marrë në intervistat e drejtorin e drejtorisë rajonale të punësimit, e ndjekim në këto momente, gjithashtu ke marrë edhe një kolonele të forcave të armatosura, pra ke dy intervista e ndjekim. Në pjesën e Akademisë së Forcave të Armatosura, që është institucioni vetëm i arsimit të lartë në Forcat Armatosura, kanë shprehur shumë interes. Madje ka pasur dhe nxënës të vitit të dytë që kanë ardhur që në momentin, domethënë për të konsoliduar më shumë mendimin e tyre për të qenë pjesë e Forcës Armatosura. Në Forcat Armatosura ka edhe vajza, edhe djem. Përqindja është rritur jo 15% siç ka qenë, është rritur deri në 18%. Shprehin interes dhe përballen me të gjithë stërvitjen, trajnimin dhe nuk kanë asnjë problem, barazohen njësoj si meshkujt. Forcat Armatosura dhe nëpërmjet saj Akademia e Forcat Armatosura ofron 3 programet e studimit, të cilat janë me interes, janë 4 vite studimi me program akademik dhe ushtarak si Akademia e West Pointit, është një njësuar programi me Akademinë e West Pointit. Në këtë akademi studentët nuk paguajnë asnjë, janë me zero tarif për arsimimin, me zero tarif akomodim, fjetje, ofrohen librat
bibliotekat, falas, gjithashtu përveç kësaj dhe më e rëndësishmja, është se vendi punës është i garantuar dhe paguhen 420 mijë lekë në muaj. Të rinjt kërkojnë zakonisht profesionin të cilat paguhen mirë, të cilat nuk janë shumë të vështira dhe të lodhshme për to, dhe një profesion të cilën ne kemi promovuar shumë vitin e kaluar, janë edhe profesionet e IT-s, IT-të mirë fill, po profesionet e kodimit. Ne kemi shtuar kuotat, nga 60 e kemi shtuar 70 kuota. Simon, faleminderit për raportimin, faleminderit për dy intervistat që ke realizuar. Dore punë të mbarë, shkuputim me kolegun Simon Shkreli për të kaluar një tjetër raportim të koleges e Desuna Skënderi në Elbasan, pasi shkolla artistike atje, shkolla artistike Onufri, ka një ulje të numrit të nxënësve të cilët janë regjistruar atje dhe megjithatë ata nxënës që janë pjesë e kësaj shkolle, pra ata pak nxënës që janë, kanë bërë një punë shumë të bukur. Ata kanë hapur një ekspozitë, si kundërshtojmë edhe në këto plane të marra nga kolegja Skënderi, një ekspozitë me vizatimi, një ekspozitë me piktura. Do të na tregoj pak më shumë Edisona në një raportim të drejtë për drejtë, unë e kam në këto momente në lidhje, Edisona. Edisona, e marrim me radhë, para se të kalojmë tek ekspozita, ma që pamje sa pamje, ishte shumë e bukur, flasim pak, pse ka pak nxënës, pse është ulur numri i të interesuarve për të regjistruar në këtë shkollë? Ju përshëndes, duket se preferencat për tek të tjera në shkolla të cilat janë me arsim të përgjithshëm të mesëm, mbeten ndër faktorët kryesor për uljen e numrit të nxënës dhe të cilët mund të zgjedhin si shkollë të mesme, shkollën artistike të Elbasanit, në këtë rast të shkollën e vetme që ka i gjithë qarku i Elbasanit, të shkollën Onufri. Interesi për të studiuar dek të cilat shkojnë drejt teknologjisë informacionit apo degve që janë më me fitime ekonomike, mendohet se janë një nga arsyet që kanë ndikuar në uljen e numrit të nxënësve në regjistrimet si në vitin që jemi aktualisht, për gjithashtu edhe në vitet e më parshme. Interesi më i ulët nga ana e të rinjve po shikohet si problematik për stafin e kësaj shkolle, për shkak se tashmë ka rënë në mënyrë drastike numri i nxënësve që zgjedhin të studiojnë për arte. Nga ana tjetër kanë të bëjnë edhe aftësitë e të rinjve për të studiuar qoftë për pikturë si në rastin konkret, por gjithashtu edhe për degë të tjera. Pasi, jo të gjithë mund të regjistrohen në një shkollë artistike. Fillimisht, duhet të kenë talent, më pas të dëshirën për të punuar dhe për të zgjedhur si profesion. Pasi, rikujtojmë që është një shkollë e mesme dhe në fund të gjithë ata që përfundojnë një nga degët që shkolla Onufri në qytetin e Elbasanit ofron për nxënësit, në përfundim mund të diplomohen dhe të vazhdojnë të konkurojnë në Akademinë e Arteve. Pra, edhe talenti është një pikë e cila duket se po ndikon në uljen e numrit të nxënësve që zgjedhin të regjistrohen në shkollën artistike që mbetet e vetmja tashmë në qarkun e Elbasanit, aty ku grumbullohen, ta themi, të gjithë ata të rinj që kanë dëshirë të vazhdojnë një degë. Ndërsa sa i takon kronikës që ne kemi përgatitur, një nga qëllimet në fakt që ka pasur kjo ekspozitë ka qenë pikërisht njohja e të rinjve me pjesën tjetër të qytetit për t'i ftuar në fakt në një farë mënyrë dhe për t'i prezantuar me artin e bukur që fëmijët nxënësit e kësaj shkolle janë duke aplikuar si një mënyrë për të promovuar të rinjt e kësaj shkolle, por gjithashtu edhe për të ftuar të tjerë të cilët e kanë pasion në artin të regjistruar. Onufri është zhvilluar edhe ekspozita publike e parë për këtë vit në qytetin e Elbasanit, nga ku nxënësit kryesisht të degës së pikturës dhe të skulpturës kanë zgjedhur të ekspozojnë punimet e tyre më të mira përballë publikut të Ardashës Elbasanas, i cili nga ana tjetër padyshim ka vlerësuar punën e mirëfillt dhe shumë të bukur të këtyre nxënësve. Talentet padyshim që kanë dalë në pa, ju keni mundësi të ndiqni edhe përmes të pamjeve që është një art i mirëfillt dhe shumë i bukur për t'u parë, dhe nga ana tjetër promovohet talenti i tyre. Patjetër që është mjaft e rëndësishme, sidomos kur bëhet fjalë për të rinj, ti Edisona ke marrë intervistë edhe nxënës, por edhe mësues të kësaj shkolle, ndjekim në këto momente.
nxënësit e shkollës së nuprit dhe kemi paraqitur një ekspozit ku kryesisht ka portrete, ka peisazhe, kemi piktura dhe vizatimet, janë diku tek 10 nxënës që kemi punuar këto, si në degën e pikturës edhe në degën e skulpturës. Janë të pak nxënësit që janë rreth artit, që merren rreth artit, por nëse shohim arti është të vetmi në mënyrë ku mund të shprehim emocionin, që kjo është dhe një thirrje për bashkëshatarët tonë që ti thrasim të bashkohen dhe ata arti. Mund kujton në diçka vitet e 80-ta kur punohej mirë, shumëll ato vite, do më thonë, kur kam fillu në 83-shin, për shumëll, ka qenë matura e parë që të dinte. Edhe më kujtojnë ato vizatimet atyre viteve, po këto diferenca është vizatimet atyre që bëshë me model, sot shkolla si ka ikë modeli, është heqë si, do më thonë, në detyrun kam model nga natyra, dhe faktikisht nuk paguhet modeli. Në dhe këto janë te i diku riprodhime, do më thonë, par nga autorë të ndryshëm. Edisona Skënderit, falenderoj për raportimin dhe intervistat e realizuara. Faleminderit. Mirë, kemi ardhur në fund të Shqipëria Sot, për më tepër një kujtoj të klikoni në webin tonë abc.news.pikal për gjetur atje të gjitha zhvillime, sigurisht të zbardhur edhe samitin e sotëm në çdo detaj dhe zhvillim, gjithashtu mund të na ndiqni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Kujtoj që pritet... Mirë, ne bashkë do ndahemi këtu, sigurisht që sa po të ketë zhvillime nga samitit do të jemi drejt për ta përcjell, në orën 12 do të jemi me kolegen Kassandra Pali, që ndroni me ABC.